Lindita Muka është drejtoresha e re e drejtorisë arsimore rajonale të Durrësit. Ajo u zgjodh nga një juri e përbërë nga përfaqësues të Ministrisë së Arsimit, mësues dhe prindër, pas debatit publik që u zhvillua mes 5 kandidatëve pjesëmarrës në këtë garë. Pas përzgjedhjes në këtë post, Muka në një intervistë për media theksoi se ndiej i lumtur dhe se deri diku e priste fitoren e saj. Mendoj domethënë se duartrokitja në fund e publikut tregoi edhe një herë qartë, domethënë që ishin në një farë mënyrë të kënaqur me zgjedhjen që u bë dhe mendoj se mund të jetë një zgjedhje e drejtë. Isha në pritje, me thënë të drejtën, pa gënjeshtra, gjithkusht nga këta që konkuruan priste diçka. Mëtej, drejtoresha e re e darë, theksoj se ndër prioritetet e punës së saj, janë përmirësimi cilësisë së mësimdhënies, duke filluar që nga përgatitja e duhur në sistemin parashkollor. Unë e shikoj arsimin duke filluar që nga parashkollori. Që aty fillon gabimi, dhe po e ndërtove një gjë gabim që në fillim, pasojat i ndjen më vonë. Duke qënë se kemi një disnivel të fëmijëve që vinë në klasën e parë fillore, puna e mësuesit vjen duke u vështirësuar, për arsye sepse pa një informacion të sakt nga kopshtet për arritjet e fëmijëve me detajime personale, domethënë, nuk mundson dot një parapërgatitje ose një plan pune, të cilën mësuesat duhet ta ndjeki gjatë gjithë vitit shkollor, sipas grupeve dhe niveleve të klasës. E pranishme në debatin publik për përzgjedhjen e kreut të darë të qarku Durrës ishte edhe ministri i Arsimit dhe Sporteve Lindita Nikolla, e cila u shpreh se ky proces do të vendosë një standard të ri në arsimin shqiptar. Mëtej, Nikolla theksoi se pas përfundimit të kësaj gare do të fillojë llogaridhënia. Përmes kësaj gare ne shënjestruam një epokë të re në arsimin shqiptar, bazuar në konkurrueshmëri, transparencë dhe padyshim në merit. Ajo që unë dua t'ju them juve, por së pari duke i parë në sy të 5 kandidat, mos kujtoj asnjëri ndër ta që do të jetë fituesi që pas fitores së kësaj gare fillon qetësia. E kundërta do të ndodhë. Pas fitores së kësaj gare do të filloj puna, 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 puna dhe vetëm puna. Puna dhe llogaridhënia. Në finalen publike për përzgjedhjen e kreut të ri të darë, Lindita Muka ishte e vetmja kandidate femër, përballë 4 kolegëve meshkuj.